Zëdhën si zyrës e qeverisë kineze për Hong Kongun dhe Macaun, u tha gazetarëve në Pekin të martën se është vetëm çështje kohe, para se drejtuesit e protestave masive të përballen me ndëshkim. Duam të bëjmë një paralajmërim të qartë për grupin shumë të vogël të kriminalëve të paskrupullt dhe të dhunshëm dhe forcat pas tyre. Ata që luajnë me zjarrin do të zhduken prej tij. Në fund të ditës, ata do të ndëshkohen. Demonstratat filluan në qershor kur popullata e zemruar e Hong Kongut protestoi kundër një propozimi që do të lejonte dërgimin e njerëzve për gjykim në Kinë. Si rezultati i protestave, propozimi u pezullua ndërsa demonstratat kanë vazhduar me thirrje për demokraci më të gjerë.